Monodrama Kontrabasi e autorit gjerman Patrik Suskind është shfaqur mbrëmë në teatrin Migjeni të Shkodrës. Aktori i vetëm protagonist Pierin Blashi me interpretimin e tij dinjitos arriti të përcjellë tek spektatori shkodran, edhe pse i pakët në numër, mesazhin prind-fëmijë dhe problemet e tjera shoqërore që janë aktuale edhe sot. Me mjaft emocione dhe i ndërthurur me një skenografi në përshtatje dhe regji të përkryer të Stefan Çapalikut, monologu i Vlashit arriti ta elektrizoj spektatorin dhe ta bëj atë që të duart orkas gjatë gjithë kohës. Me thënë drejtën, koha ka qenë pak e shkurtër, një muaj, dhe me fjalë, si themi, koha ka qenë e shkurtër edhe ta dashuroja njëkohësisht edhe ta urreja këtë instrument. Sepse më to djetë që kanë kontrabasisë, unë duhet t'japë, kuptohet që unë duhet t'jepja maksimumin, ose, si të themi, të përshkruaja me fjallat të që një muzikant ndër vite, ka kaluar vite me këte instrument dhe një kosisht e dashuron dhe nuk e edhe ure një kosisht të instrument. Teatri Migjeni, edhe pse këto kohë të fundit ka të hequr mjaft trupa aktore profesionistë dhe grupe të ndryshme artistike, nuk arrin që ta menaxhojë mirë marrëdhënien me publikun e saj. Hera herës, salla dhe ambientet e tjera të brendshme të këtij institucioni kulturor ngjelet bosh, duke bërë që të humbë interesi për këtë tempull të artit shkodranë.